Mirë më gjesë, si jemi për sëri së bashko në emisionin tonë koha për të zgjuar. Si gjithmonë në filim, ju njoj me titujt në faqet e para të gazetave të përdiqme të atyri që mbrinë në studion tonë gjdo më ngjesë. Gazeta Panoramas si jel titujt zgjedhjet lokale. Meta dhe Berisha firmo si marveshje për 14 majin. Partia Demokratike dhe Partia e Liris dëkortësoen për të mbështetur një kandidat të përbashkët në gjdo bashki. Meta, fitore e pa diskutushme. Berisha, referendum dhe primare. Samiti Bashkimi Europian Balkan, von der Leyen, besoj në mikpritjen shqiptare. Rama, Shqipria të bënd të biesh në dashuri. Presidenti e Komisionit Europian në Tiran dhuron 80 milion euro grante për krizën energjitike. Kryeministri, nuk mjaftojnë, janë një e gjashta e shumës që nevojitën. Amnistia fiskale, mbiqqyrësi globali pastrimi të parave, Shqipria në listën gri. Raporti, nuk asë një progres në luftën kundër pastrimi të parave. Sot vendimi, protesta, Ministria refuzon në rritjen e pagave, pedagogët insistojnë. Kokaina në banane, pranga biznesmenit pas 3 vitesh, 137 kg drogë. Guvernatori Bankës Shqipëris, Gent Sejko, ekonomia rezikon një inflacion të lartë të zgjatur. Një opinion nga profesor docent Gentian Zyberi, ban titullin Letre A për qeverisë shqiptare në lidhje me kërkimin shkendësor. Nga Dede, Hektor Peqi njësët për në parajs Braktisën së tërvitjen për të ndjekur ndeshje në Dinamos, kujtimet e ishë shefit të shtabit i den për stërvitin e dështuar edha Mehmeti, janë tituj të faqës e partë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Berisha Meta firmosin Marveshjen, kandidat të përbashkët në qdo bashki. Emrat dalin nga primaret në partim demokratike. Këshillet bashkjake do të drejtojnë nga partia e Liris. Pakti me 6 pika mes 2 partive kryesore të opozitës. Berisha, marveshje historike, mbështesim nismën për referendume të partisë së Metës. 127 fluturimet me charter të Ramës. Hakerat nxjerrin Timsin. Shpenzimi 19 milion euro. Zbulohen hyrje daljet e, e Edi Ramës nga Rinasi. Kryetari i Partisë Demokratike. Kryeministri harxhon 10 herë më shumë para se kryeministri i Austrisë. Britania 80% e emigrantëve të paligjshëm janë shqiptar. Ministri Nadhim Zahavi mos rrezikoni jetën me gomone, probleme me shoqërinë. Presidenti i Komisionit Evropian në Tiranë, mikpritje e mrekullueshme. Zgjedhjet vendore. Kolliçi hyn në primare për Bashkinë e Tiranës. Qyteti është bërë i pajetueshëm. Arsyet pse po kandidoj. Nga fatos qaqoli, bëtojt një shkrimi marrë nga zëri Amerikës, inflacioni do t'ishtë dy shifror pa ndërhyrjet e bankës e Shqipëris. Nga Mark Geleoti, apo përgatit e Vladimir Putini për një sulm bërthamor, dëshmia, vrasja e Endri Mustafës në Shkoder, Ibrahim Lici reagon nga Turqia, jam i lirë, nuk më kanë arestuar. Vendimi, Ministrëja Ibrahimaj, paketa fiskale si disa masa lehtësuese, pse u rritën gjobat. Ishtë të përndjekurit liste e re me emrat e 1500 përfituesve. Kadastra, legalizimet, emrat e pronarve për korqën, dokumentet, janë tituj të faqës e partë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, nga 1. nëntori 2022, rritët shmimi energjisë elektrike. Nga një nëntori, të gjithë familjarët dhe biznese që do të kalojnë në 800 kWh, do të paguajnë qmimin e ri prej 504 lek kWh, nërko që vetë shteti ka borgjë ose 1.3 miliard euro. Kosto e prodhimi nga hidrocentralet deri në Banes, sot në Shqipri, kushton 25 lek të vjetra, dhe shqitet poshtë fashës me 110 lek ose 400% fitim nga shteti. Për shkak të krizës në vendet e bashkimit e Europian, një kilovator energji kushton dheri në 400 lek të vjetra, nërko që pagat i kanë mbi 2200.000 euro dhe pensionet mbi 1100 euro. Ndërsa në vendin tonë, qmimi mbi fashën është 504 lek dhe paga minimale 320 euro dhe pensionet 110 euro. Zëri Amerikës, Berisha Meta, Marveshje për zgjedhjet lokale. Dy krerët e opozitës shqiptare firmosin marveshjen mes partijës demokratike dhe partijës e liris. Ja pikat ku përqëndrojët koalicioni, deklaratët e berishës dhe metës, jehone e medjave europiane dhe zyrtarizimi kandidaturës nga Belin Këllici për primaret e partijës demokratike në Tiran. Nga gjim nesho pëtojt shkrimi fryma e liris nuk ndalet më. Presidenti Bajram Begaj, takim me presidentin e Komisionit Europianë, Investimet e bashkimit e Europian thelbësore për Shqipërin në arritjen e standarteve për antarësimin e plot. Prof. Dr. Kristaq Kume, ndryshimet të kërkuara në legislacion për të rritur efektivitetin e kshilëve bashkjak, ja problematikat. Mështetje nga bundestag, Damjan Gjiknurit, ako numërin 2 të socialdemokratve në bundestag, mështetje për integrimin e Balkanit për ëndimor. Një opinion nga Ahmet Demaj, titulojët puna për laborim, besim dhe përgjegjësi. Aktualitet, hakerat. Kryeministri 274 fluturime jashtë me avion charter. Edi Rama, nuk është charter komercial, shpenzime brenda buxhetit. Raporti global, në Shqipëri përkeqësohet korrupsioni dhe siguria. Hyjmet Zane, Çamëria, vendi i bukur i jetuar nga shqiptarët sociale. Agoli i Fondit Shqiptarë të Zhvillimit, i jep 2 milijard lek firmës së drejtori të dënuar me burk. Komandati Gardës i adërzon Selin të Vlajt, Margariti i jep tenderin 10 milion euro për teatrin bitruallin e Gardës. Dosje dhe mjekësi, Tanja, Visar, Tanja Visarova, si bashketova 4 vjetë me Ahmed Zogun, të pathëna të dëshirës a adoptimit të një fëmije, dhe pse e ama nuk e la Zogun të bënim celebrimin trajtimi i atë shregullimet e stomakut në këtë periud. Në brënsit gazetës telegrafës, suplementi pena shqiptare. Nga profesor Alfred Uqin, në këtë suplement dhe në shkrimi, takimi fanolit me Don Kishotin. Nga gëzim zilja, nën merjeme. Nga Luan Rama, Eleni, një jet, një roman. Petronini Luarasi, e vërteta bën fen dhe jo feja të vërtetën. Bajram Lapi, Petro Marko thot se kënga labe është sigurët. Vanjush Saro, një kavanoz me recel, shpendit të lea le ypi në kërkim të liris për mes absurdit. Rejep Shahu, s'po di a ta mbaj për vete, a për vla. Adriana Dizdari, vajze e vogël me rigon. El Luka, ditë lindje në parajs. Miltjad Davidi, mjegula e dëshuris. Blerina Lala, për te gris. Kadri Tarelli, ndodhë që rakia të bëhet ujë. Një numër i madhë autorës bëtoj në brëndësi të gazetës Telegraf, emre dhe tyre vinë që në faqen e partë të kse gazete. Gazeta Fjalla në faqen e partë titu të, të zgjedhjet vendore. Berisha Meta, me jep të japë dhe marim pushtetë. Një marveshje me gjasht pika, thelbi së cilës është dalje me kandidatë të përbashkët në zgjedhjet e ashme vendore më 14 maj. është zyrtarizimi rrugëtimi të përbashkët me Sali Berishës dhe Ilir Metës, në përbalin e radhës politike me Edi Ramën. Marveshja o firmos në hotel Tirana dhe parashikon që kandidatët e përbashkët do të dalin nga votimet në primare. Metamorfose e berishës dhe metës në 32 vite dëshuri u rejtje. Ursula von der Leyen në Tiran, kalimi krizës energjitike, bashkimi Europian jep 80 milion euro. Bashkimi Europian do t'i apë Shqipëris në formën e granteve 80 milion euro për të përballur me krizën enerjitike. Presidentja Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, tha se kjo nuk do t'jetë ndima e vetme, pasi do t'ketë fondet të tjera që shkojnë 500 milion euro për të gjithë rajonin. Një opinion nga Leonard Vejzi, bën titullin Tyrifyshkat e blogeve, që duan të ndikojnë me shqytje brekës dhe qorapesh. Paralemrojnë barikada në veri, Kosova thotë se posbaton ligjin përse i përket targave. Ri integrimi të miturve në konflikt me ligjin, historia dy peticioneve në Kamës dhe Tiran, në shkruar në Limbia Yzeiraj. Në rubrikën Trend, bëtojnë shkrimet gënjeshtra që thonë ditonë jetën e tyre seksuale. Pes produkte të lira që ja avlejnë të mos i ishni kur nga qanta, janë titujt e faqës e partë të gazetës Fjallat gazeta Dita qëllet me një ekskluzive, dy letra që duen lezuar. Shkrimtari i njohur, ekonomisti pa njohur që vdish në varfëri, që shkruan dhe në prak të vdekje së gruas, u shua në fund të viteve gjashtë dhjetë, por duken si leksione për Shqipërinë e sotme. Këtu pasurohesh vetëm duke vjedhur, ose duke u shërbyr të huajve. Fëmijët i porosit të duan vendin dhe gjuën tonë gjernëvuajtje të mos u rrëshqas zemra kundër Shqipëris, as kur të vuajnë pa faj. Atë dhe është atë dhe bile edhe atëherë kur të vret. Çfarë do sjell marrveshja Berisha Meta? Një pakt që efektin kryesor e ka te konsolidimi i ndarjes brenda Partisë Demokratike. Pse ky pakt moral e bën opozitën tripolare? Si do ndikojë vendimi i gjykatës së Tiranës për vulën dhe siglat e Partisë Demokratike? arestimet, përgjimet e call center, nuk kam më para, do vetë operatori nuk me intereson, skema më shtruse. Letrat e lezuezve, një këmban alarmi për gjdo print të sotëm shqiptar. Dita kultur, cilat janë sekretet e jetës si pas Leon Tolstojt. Njoftimi Instituti Shëndetit Publik, kategorit që duhet bëjnë vaksinim të një koshëm për grip dhe covid, grupet në rezik, janë tituj të faqës të partë të gazetës Dita. Gazeta sot në faqën e partitujt kriohet alianse e spiunve dhe non-gratave, Sali berisha firmos kapitulimin për grabitjen e partijis demokratike dhe strehohet tek partia e liris. Kryemadhi përfundon në strukturën e posash me antikorruption, kalzimet e Valterit dhe Beqirit hapin hetimet për bashkortën e ish presidentit, ja dosjet e nzeta. Berisha rëzon Gerd Bogdanin dhe Ilir Ali Mehmetin. Ilir Meta i vë kusht Belin Këllicin për kandidat për bashkin e tiranës në zgjede vendore të 2023, -të. zbardhen kulisat. Zbulojët urdris sekret që kanë marrë nga shtetet e bashkurat Amerikës, prokurorës special që do të kandidojnë për të zëvënsuar Arben Krajen, jaku shprite të marrë drejtimin e strukturës së posashme antikorruption. Në nëntori zi për qytetarët, Qmimi energjisë do të faturohet me 51.6 lek kWh për muaj nëntor, priten kufizime. Indeksi i sundimit të ligjit në zinë Shqiprin, përkejsohet korupcioni, rendi dhe siguria. Tirana renditet pas Prishtinës dhe shteteve Afrikane. Debatet e ashpra të siguria. Opozita sërmon Niko Peleshin dhe akuzon se ka bërru se kumbullë 36 milion euro. Ministri Quqi përplaset me deputetët e partiz demokratike për deklaratat e kim. E madhja yll kamujo dhe e jash zakonshme Ermira Hysaj të shtunë në lejsh me shfakje në fundit të mes qarqafëve. Komend dhe analiz, nga besi i bekteshi në shkrimi nësi regjime formë regjimi, jemi republik korruptokratike e Shqipërisë. Nga profesor doktor Zydit Dervishi, një botim shumë vlerës dhe prijitarë, shënime për librin Visare të Skraparit, shkruar nga Viktor Bakilari. Rajon dhe bot, Putin tërhiqet nga sulmet me armë bërthamore dhe kërkon në rrug bashkëpunimi me shtetet e bashkuarat e Amerikës, pare ditët më të zeza pas luftës së dytë botërore. Rusia merë goditin që nuk e priste kur nga Kina. Xi Jinping gati për të bashkëpunuar me shtetet e bashkuarat e Amerikës, dridhet Vladimir Putin. Shtetet e bashkuat e Amerikës sjellin në Evropë bishën atomike. NATO përgatitet seriozisht për luftën bërthamore me Rusi. Një shkëndi dhe shpërthen lufta. Serbia kërcenon me kaos pas 31 të torit në veri të Kosovës. Ja skenari dhushëm që përgatit të Vucic. Propozimi franco gjerman alarmon Beogradin. Janë tituj të faqës së parë të gazetës sot. Gazeta Panorama Sport në faqen e parë së titujt Belica, Partizani më bind, por do të vuajë për titullin. Mbrojtësi, doja ta mbyllja karrierën si dem, ja pse u largova nga Shqipëria. Bitri po bën një super sezon, e meriton shiritin e kapitenit. Ish mbrojtësi Dinamos, Aratisja në Marsej, Pierin Noga, e dinte vetëm i lir Daja, Faruk Sejdini u tregua burr. Në gjarja e vitit 1990, rëfejet ish lojtari i bluve, u frimzova nga konti Monte Kristos, më ndimoj një senator. Kapiteni tiranës Ismail Geci, prisja njëftes nga komtarja, e mundim kuksin. Shkodrani, Gjahysa, vlasnia nuk ka organizator, pse u ktheva 28 vjeç në fush. Arda Kurtulan, Federata Shqiptare Futbolit, bind një talent në Turqi, ja pra paskenat. Komtarja Reja propozon bulkun për stolin. Tre njeri ku që kur t'i ki unë duhet një shqiptarë në krye, por duka ka qef italianët. Ish me sfushori, milori, dinamo u si amatore nda i vlonjatve. Inter, kualifikimi, zhang jep 2 milion euro është për blim. Juventus, di marija shfrym, nuk i në janar, bol shpifët. Superkompjuteri, mesin gre kupën mund Ronaldon në finalin e Katarit. Post Barça Bayern, Thomas Müller i kërkon falje. Leva, më vjen keq. Basket Femra, Flamurtari fiton Superkupën në barë komtare, janë tituj të faqës e partë të gazetës Panorama Sport. Rikte e misëris në faqën e partë të gazetës Panorama, ku veqojnë tituj zgjedhjet lokale. Meta dhe Berisha firmosin marveshje për 14 majën. Partia Demokratike dhe Partia Liris dhe akortsojnë për të mbështetu një kandidat të përbashkët në gjdo bashki. Meta, fitore e pa diskutushme. Berisha, referendum dhe primare. Samiti Bashkimi Europian Balkan, Vonderlejen, besojnë në mikpritjen shqiptare. Rama, Shqipria të bëndë të bjesh në dashuri. Presidenti e Komis Komisionit Europian në Tiran dhuron 80 milion euro grante për krisën energjitike. Krye Ministri, nuk mjaftojnë, janë një gjashtë e shumës që nevojitën. Guvernatorit Bankës e Shqipëris, Gen Seiko, ekonomia rezikon një inflacion të lartë të zgjatur. Amnistia fiskale, mbiktyrsi globali pastrimi të parave, Shqipëria në listën gri. Raporti, nuk ka si progres në luftën kundur pastrimi të parave. 137 kg drogë, kokaina në banane, pra biznesmenit pas 3 vitesh. Sot vendimi, protesta, ministria refuzon në rritjen e pagave, pedagogët insistojnë. Nga profesor docent Gentian Zyberin, vjen opinioni, letre e hapur qeveris shqiptare në lidhje me kërkimin shkendësor. Nga Spiro Dede, Hektor Peqin njësët për në parajsë. Braktisën së tërvitjen për të ndjekur ndeshjen e Dinamos, kujtimet e ishtë shefi të shtabit. I den për stërvitin e dështuar e dha Mehmeti, janë tituj të faqës e parë të gazetës Panorama dhe kemi lezua kështu të gjithë tituj të faqëve të para të gazetëve që kanë mëritur në studion tonë këtë mëngjesë.